Arabia Saudite hedh poshtë kërcënimin e presidentit Trump për ta dënuar atë nëse vërtetohet përfshirja me zhdukjen e gazetarit saudit Jamal Khashoggi. Vazhdon jona e lirimit pastorit amerikan nga Turqia dhe pritshmëritë e marrëdhënieve mes Washingtonit dhe Ankaras. Rusia liron nga burgu udhëheqësin e opozitës, Aleksej Navalny. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari. Jam Rodina Dervishi. Në këtë emision do të mund të ndiqni për mbledhjen e punimeve të një konference që po zhvillohet në Tiranë në kuadrin e vitit të Skënderbeut. Një reportazh nga Prishtina do të na njohë sonte me ndryshimet që ka pësuar transporti ekuroror në Kosovë. Sonde do të fillojmë një cikël të ri të titulluar Krize e opioideve këtu në Shtetet e Bashkuara, ku do të dëgjoni histori reale nga personat e ndikuar nga kjo epidemi e rëndë. Arabia Saudite hodhi poshtë kërcënimin e presidentit Trump për ta dënuar atë lidhur me zhdukjen e gazetarit saudit Jamal Khashoggi, duke thënë se do të akmeret me veprime më të mëdha ekonomike nëse Trumpi don të sankciononte Riyadhin. Tregu saudit i aksioneve ul me 5%, pasi presidenti Trump tha për kanalin CBS se do të kishte dënime të rënda nëse përsaktohet, siç beson Turqia, se agentët saudit vran Khashoggin brenda konsulatës të Riyadhit në Stamboll. Sauditët kanë thënë se akuza është e pabazë, por nuk kanë dhënë asnjë provë se Khashoggi u largua nga posti diplomatik. Agjencia Saudite e Shtypit citoi një burim të pa identifikuar qeveritar, ke thënë se mbretëria refuzon totalisht çdo kërcënim dhe përpjekje për ta minuar atë. Në deklaratë thuhet se qeveria saudite gjithashtu pohon se nëse merret në një veprim, ajo do të reagojë me veprime më të mëdha, duke vënë në dukje se ekonomia e saj, si eksportuesi më i madh i naftës në botë, ka një rol me ndikim jetësor në ekonominë globale. Pastori amerikan Andrew Brunson, i liruar nga Turqia pas kalimit të 2 viteve në burg, arriti dje këtu në Shtetet e Bashkuara. Ai falenderoi presidentin Trump për përpjekjet për lirimin e tij gjatë një takimi mes të dyve në shtëpinë e bardhë. Pastori amerikan Andrew Brunson u lut për presidentin Donald Trump dje gjatë takimit në zyrën ovale të shtëpisë së bardhë. Andrew Brunson, një i krishterë ungjillor, shprehu gjithashtu vlerësimin e tij për presionin e fortë të qeverisë amerikane mbi Turqinë për të siguruar lirimin e tij. Ne veçanërisht duam të falenderojmë administratën, tha zoti Brunson në praninë e familjes së tij. Ju me të vërtet luftuat për ne, shtoi ai. Nga një burg turk në shtëpinë e bardhë për 24 orë, jo dhe aq keq, tha presidenti Trump. Zoti Trump gjithashtu falenderoi presidentin turk Recep Tayyip Erdogan për lirimin e pastorit Brunson, duke thënë se nuk kishte paguar asnjë shpërblim për këtë veprim. I pyetur nga Zëri i Amerikës të premten mbi procesin e lirimit të pastorit Brunson, Trump tha në aeroportin e Cincinnati se ne biseduam me Turqinë dhe ai u lirua përmes sistemit të drejtësisë. Ne kemi bërë përpjekje për një kohë të gjatë për lirimin e tij. Lirimi i pastorit Brunson shënoi fundin e një mosmarrëveshjeje të ashpër diplomatike mes Washingtonit dhe Ankaras. Zoti Brunson mund të përballej me 35 vjet burg nëse do të shpallej fajtor për akuzat për terrorizëm dhe spionazh që Washingtoni i ka quajtur të pabaza. Presidenti Trump tha në zyrën ovale se zgjidhja e kësaj çështjeje shënon një hap të madh në marrëdhëniet SBA-Turqi. Presidenti Recep Tayyip Erdogan tha dje në një postim në Twitter se gjyqësori turk kishte marrë një vendim të pavarur dhe se shpreson se bashkëpunimi me Shtetet e Bashkuara do të vazhdojë. Gjatë ditës së 4 të seancave gjyqësore të premten, 3 dëshmitar të prokurorisë tërhoqën dëshmitë e tyre të mëparshme. Njëri tha se nuk e dinte se kush ishte pastori Brunson, ndërsa të tjerët pretenduan se gjykata kishte keqkuptuar deklaratat e tyre të mëparshme. Gjykata turke pastaj e shpallej pastorin Brunson fajtor, por e dënoi atë me vetëm 3 vjet dhe 1 muaj burg. Pastori tashmë kishte kaluar 2 vjet në paraburgim dhe u lirua për kohën e kryer. Prindrit e zotit Brunson thanë se ishte një befasi e këndshme kur mësuan se djali i tyre ishte liruar nga Turqia.
U gëzuam shumë kur mësuam se ai ishte liruar, tha nëna e pastorit për shërbimin turk të Zërit Amerikës në shtëpinë e saj në Blackmount të Karolinës së Veriut. Udhëheqësi i opozitës ruse Aleksej Navalny u lirua sot nga burgu. Ai u ndalua gjithsej për 15 ditë. Në shtator, Navalny u lirua nga një dënim prej 30 ditësh për organizimin e një demonstrimi të paautorizuar. Ditën kur u lirua, u arrestua përsëri për një demonstrat kundër reformave të pensioneve të mbështetura nga qeveria që përfshin një rritje në moshën e pensionit. Qindra vet u arrestua në mbar vendin gjatë protestave të reformës së pensioneve në Rusi. Navalny është përballur me një varg akuzash për aktivitetin e tij në opozitë. Në mars ai u ndalua nga pjesëmarrja në zgjedhjet presidenciale të vendit për shkak të një dënimi për krime financiare, akuza që Navalny pretendon se ishin të fabrikuara. Në zonat e goditura nga uragani Michael këtu në Shtetet e Bashkuara vazhdon pastrimi dhe përpjekjet e rimëkëmbjes. Për banorët e bllokuar ende në shtëpitë e tyre ndihma nuk vjen aq shpejt sa duhet. Një ekip vullnetarësh po përpiqen ta ndryshojnë sadopak situatën. Korrespondentja Elizabeth Lee e Zërit Amerikës njofton nga qyteti bregdetar Panama City në Florida. Johnny Gonzalez është në mision. Të vizitoj shtëpitë e bllokuara nga rënoja që la pas uragani Michael. Ku më duhen ndihmë, erdhen dhe më shpëtuan. Ata sakrifikuan jetën e tyre për mua dhe tani unë do të sakrifikoj timen për bashkëqytetarët e mi. Gonzales u strehua në një kishë duke pritur që të kalonte uragani. Fëmijët e mi janë mirë, kjo më shqetësonte, por fal Zotit shpëtuam. Nuk e di se si patëm fat. Thoshin se na kishin goditur tornadot. Mbaj mend dëgjonim një fishklim sikur po vinte një tren dhe erat e forta përpinë çatin e kishës ku qëndronim. Ai dhe familja e tij u kthyen pastaj në shtëpinë e tyre, por situata nuk ishte mirë. Ai telefonoi shefin e tij Lee Nettles për ndihmë. Ne morëm një telefonat prej tij, vetëm një mesazh ku dëgjuam se kishin ngecur aty pa ujë. Shkuam dhe e gjetëm me gruan dhe 2 fëmijët e tij. We found him and his wife and his 2 kids. Tani për tani, Gonzales dhe familja e tij po qëndrojnë me shefin, I cili jeton në një zonë që nuk u godit aq rënd sa Panama City. Të 2 burrat dhe kolegja e tyre Amanda Miles vendosën të vazhdonin të ndihmonin të tjerë. I don't care how strong you are. Pavarësisht sa I fort mund të jesh, të shohësh këtë lloj shkatrimi është e rëndë. Ata të 3 filluan të ofronin ujë. Dhe pastaj gjatë rrugës Amanda sugjeroi të marrim një sharr dhe thash po, edhe pse kurrë nuk kam përdorur ndonjëherë deri më sot. Disa nga banorët që vendosin të qëndrojnë janë bllokuar për shkak të pemëve të rëna dhe kjo është një situatë e tmerrshme, sepse nuk ka energji elektrike dhe ujë dhe disa prej tyre vetëm presin që njerëzit të pastrojnë rrugën që ata të mund të dalin. Ndërsa Gonzales pastron rrugën, kolegët e tij, ata shkuan për të gjetur disa njerëz, çifte të moshuar. Disa banorë po presin për kthimin e energjisë elektrike dhe ujit, por mund të kalojnë javë të tëra ose edhe muaj para se të rikthehet qetësia në këtë komunitet. Shqipëria e ka shpallur këtë vit si vitin e erojit kombëtar Skënderbeu. Studiues dhe historian po zhvillojnë konferenca shkencore mbi ato ngjarje historike në fillimet e shtetit shqiptar. Korrespondenti I Zërit Amerikës, Iliriana Golli, ka përgatitur kronikën nga Tirana. Akademik shkrimtar dhe historian nga Shqipëria, Kosova dhe Evropa u mblodhen në Tiranë nga Unioni I Shkrimtarëve dhe Kritikëve në një sesion shkencor kushtuar heroit kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbe. Shqipëria ka shpallur 2018 si viti I mbarkombëtar I Gjergj Kastriotit, sepse përkon me 550 vjetorin e vdekjes së heroit kombëtar. Shteti që krijoi Skënderbeu, sigurisht nuk është I shtet në kuptimin që kuptojmë ne sot, është I shtet në fazën embrionale, ishte një marrëveshje politike midis principatave të ndryshme dhe princëve feudal të asaj kohe, për të bërë ballë në radhë parë një invazioni të huaj, që ishte invazioni osman. Në shtetin e Skënderbeut kemi një aleancë apo lidhje të principatave të familjeve nga feudale. Në shtetin e ri shqiptar kemi me të vërtetë një lidhje të fisëve, të grupeve të ndryshme, të klaneve të ndryshme të popullsisë shqiptare dhe mbi këtë bazë
qëndrojnë themelet e para të shtetit shqiptar. Drejtori i Institutit të Historisë Beqir Meta thotë se shteti i sotëm shqiptar duhet të përkushtohet studimeve më të thelluara për Gjergj Kastriotin dhe shtetin e tij, kur u shënuan tiparet e para etnike dhe kombëtare të shqiptarëve. Në këtë fushë mungesat janë ende të mëdha, tha ai. Skënderbeu ende, megjithëse janë bërë studime shumë të mira për të, nga shqiptarët dhe nga tuaj, ende është i pastudiuar plotësisht. Dhe ajo që duhet të theksoj unë është që me gjithë përpjekjet e studiuesve, shteti shqiptar ende ka bërë shumë pak për ta mbështetur studimin e periudhës së Skënderbeut. Ne nuk kemi latinistët e duhur, ne nuk kemi studiuesit me greqishten e vjetër që është shumë e nevojshme, me osmanishten, sigurisht që është shumë e nevojshme për studimin e kësaj periudhe, për shkak se kushtet ekonomike, organizative etj. Që qeveritë tona kanë krijuar nuk kanë qenë të tilla inkurajuese. Unioni i Shkrimtarëve dhe Kritikëve ftoi në tubime dhe ish ambasadorin e Shqipërisë në Britaninë e Madhe, Mal Berisha, i cili sapo ka përkthyer librin e Benjamin Disraelit The Rise of Skanderbeg, Naltësimi i Iskanderit. Po imagjinoni që në vitin 1833, një nga ata njerëz i cili më vonë do bëhej njeriu më i famshëm i Britanisë së Madhe, Benjamin Disraeli, që do bëhej 2 herë kryeministër i Britanisë së Madhe, në Bath, në një qytet jug perëndimor të Anglisë, shkruan një libër me titull The Rise of Iskander. Por në themelin e saj ka 2 gjëra të rëndësishme. Një, që Skënderbeu frymëzoi edhe kohë më të mëdha si anglezët dhe britanikët, dhe e dyta, se kjo libër është shkruar nga një nga njerëzit më të famshëm të historisë britanike. Figura e Gjergj Kastriotit frymëzoi rilindjen shqiptare për të rikthyer identitetin e popullit shqiptar, i cili po shkatërrohej në atë kohë për shkak të bjerjes masive të numrit të popullsisë dhe shtypjes otomane, duke u andaluar gjuhën, shkollat, si dhe zhvillimin fetar, etnik dhe kulturor shqiptar. Vepra ka rëndësi shumë të madhe për faktin se nuk ka frymëzuar vetëm ne shqiptarët Skënderbeu. Ai ka qenë në një moment kur kombi britanik ishte i formuar shumë mirë, kur rilindja e vonë evropiane po lulëzonte, kur madhështia viktoriane e mbretëreshës Victoria po rrëmbente zemrat e britanikëve dhe kolonive të tyre në gjithë botën, ai gjen një figurë si Skënderbeu, të cilin e ngren në një vepër të quajtur The Rise of Iskander. Organizatori i beslidhjes së madhe të Lezhës dhe themeluesi i shtetit të parë të shqiptarëve, generali ushtarak Gjergj Kastrioti Skënderbeu, jetoi rreth 65 vjet gjatë shekullit të 15 dhe ndroi jetë 550 vjet më parë në janar 1468 pas një lufte heroike me ushtritë otomane prej 2 dekadash. Pas vdekjes së tij, perandoria osmane e mbajti të pushtuar dhe të pazhvilluar Shqipërinë për afro 450 vjet deri në nëntorin e 1912-s. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë. Do të kalojmë tani me një reportazh nga Kosova. Transporti ekuroror atje dikur ishte shumë i përdorur nga qytetarët të cilët udhtonin me tren nëpër Kosovë, rajon dhe në botë. Mirpo sot kjo formë e transportit operon vetëm në 2 linja dhe përdoret në masë shumë më të vogël nga udhëtarët. Kronika e korrespondentes ton Edlira Blaca na sjell më shumë olësirë e transportit ekuroror në Kosovë. Në Kosovë, linja e parë ekurorore ishte ndërtuar para 144 vitesh, ndërsa më vonë ishte ndërtuar edhe i gjithë rrjeti ekzistues ekuroror, i cili shtrihet në gati 400.000 km2. Dikur nga ky stacion në kryeqytet niseshin qindra njerëz për në qytetet të tjera të Kosovës, të rajonit dhe të mbar botës, ndërsa sot vazhdojnë të jenë funksional për bartje të udhëtarëve vetëm 6 trena, të cilët mbajnë 2 linja, njëra për Pej dhe tjetra për Han të Elezit. Ekurorrat e Kosovës nga pas lufta kanë mësuar me një tranzicion për shkak se regjimi i kalum, domethënë, është largu prej Kosovës dhe pastaj është marrë në menaxhimin e KFOR-it, siç e dimë edhe na. Deri në vitin 2002 domethënë ka menaxhu KFOR-i me ekurorrat e Kosovës, kurse pas vitit 2002 ka kaluar në menaxhimin e administratës së UNMIK-ut. Kjo administratë me ekurorrat e Kosovës ka menaxhu deri në vitin 2005. Deri në 2005, ku më pastaj kanë rru statusi ligjor i saj dhe ka kaluar në shoqëni aksionare, e cila ka kaluar në pronësi edhe të shtetit të Kosovës.
Sot, sipas kërkesave ligjore të Bashkimit Evropian, hekurudhat e Kosovës menaxhohen nga 2 kompani publike hekurudhore, Infrakost që merret me menaxhimin e infrastrukturës dhe Trenkost që merret me transportin. Liridon Drenica, drejtori i Departamentit për zhvillimin e bizneseve në Trenkost, thot se trenat operojnë lirshëm në të gjitha vijat aktive hekurudhore të Kosovës, përveç pjesës veriore të saj. Deri në vitin 2008, do me thonë deri në vitin e shpalljes pavarësisë të Kosovës, neve kemi operu edhe në linjen Prishtinë-Leshak, e cila ka qenë 3 herë në ditë, dhe kemi operu në linjen 2 herë në javë, faktikisht në linjen Prishtinë-Graçanic. Mirë po, dalë në fakt e linja për Graçanic, ku gjatë operimit kemi pas disa probleme nga banorët lokal të atij lokaliteti, edhe kjo ka shkaktuar që në disa raste treni edhe mos të shkoj. Mirë po zyrtarisht, edhe është largu edhe prej orarit lëvizjes trenave, që është dokumenti zyrtar, që i parashek lëvizjes të trenave, domethënë është largu në vitin 2008. Po ashtu treni i cili ka operuar në drejtim të Leshakut edhe Anasilltas, me 3 mars të vitit të 2008 është ndalur zyrtarisht, duke pas parasysh që ka qenë pamundur operimi për shkak të problemeve të paraqitura. Ka pas raste kur treni është sulmuar, janë thyr gjamat prej banorëve të atjeshit. Kjo është edhe një nga arsyet që numri i njerëzve që përdorin trenin në Kosovë si mjet transporti ka rënë çdo vit më shumë. Numri i udhëtarëve ndër vite, të e nisë prej vitit 2000, është ta që ka qenë mbi 600.000 udhëtarë. Pastaj ka lëviz në vitin 2009, pas shpalljes pavarësisë, domethënë ka ra 100%, që i vjen 370.000. Kjo ka shkaktuar edhe probleme që i cekëm edhe më herët. Pastaj, nëse lëvizim dhe për vite, deri në vitin 2014, domethënë kemi pas një ramje të vogël që ka vazhdu, që ka shku deri në 257.000. Arsye tjetër për këtë rënje, sipas zotit Drenica, është edhe mungesa e investimeve dhe rrjedhimisht problemet që kanë pasur her pas here, si me ngrohje apo ndriçim. Të gjitha këto kanë bërë që në periudhën janar-gusht të vitit 2018 të ketë vetëm rreth 77.000 përdorues të trenit. Disa prej tyre tregojnë përse zgjedhin trenin për të udhëtuar. Jam Adelina, jam studente, është hera 3 që udhëtoj me tren, më pëlqen shumë të udhëtoj me tren, tash po shkoj në vendlindjen. Po, çdo herë do të vazhdoj të udhëtoj me tren. Udhëtoj se plak, jam edhe ku punu që to, në rregull okej. Ma mirë nuk bon, veç me ashtu dhe pak ma lini ma shumë. Na punojna këto në drenas, po në pe jetujna, e që ata. E përdorni shpesh treni çdo ditë? Gjatë rastit, sa kem nevojë, për shkak sa ma shpejt, puna që me autobus aty duhet me ndrosh, ama me tren nuk ka diçka ndrime direkt aty në DNP. Jam studente në fakultet mjekësisë, edhe udhtoj me tren ndonjëherë që kur kam punë. Pse zgjedh saktësisht trenin dhe jo mjetet tjera? Për shkak të afërsisë që është, domethënë me qendrën e qytetit, edhe prej shtëpisë më vjen shumë afër, edhe për këtë shkak udhtoj më shumë me tren. Ndryshe, transporti hekurudhor vlerësohet nga njohësit e fushës si një nga linjat më të mira të transportit rrugor, me përparësitë siç është siguria më e madhe në krahasim me mjetet e tjera, çmimi më i lirë dhe ndotja më e vogël e mjedisit. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë. Presidenti Trump thot se ekonomia amerikane është zilia e botës. Papunësia ka rënë në nivelin më të ulët të 18 viteve të fundit dhe ekonomia vazhdon të rritet. Republikanët besojnë se përmirësimi i gjendjes ekonomike do të ketë ndikim të rëndësishëm tek zgjedhjet e nëntorit për në Kongres. Korrespondentja e Zërit Amerikës Catherine Gibson shkoi në Dakotën e Veriut për të parë nëse politikat ekonomike të presidentit Trump, si ulja e taksave nga republikanët në Kongres, do të kenë ndikim tek votuesit. Është koha për lodra të lezetshme. Vëmë re një rritje të numrit të klientëve. Një tregues që konsumatorët kanë më tepër para për të shpenzuar këtu në Fargo të Dakotës së Veriut.
Kur ekonomia është mirë, njerëzit kanë mundësi të shpenzojnë më tepër për të zbavitur. Kjo do thotë se dyqanet i shtojnë punësimet. Është një treg shumë kompetitiv, ka plot vende pune, sidomos në sektorin e shitjeve. Niveli i papunësisë në shkallë kombëtare ka rënë. Në Dakotën e Veriut është 2,4% për të dytin vit me radhë, shteti i dytë amerikan me papunësinë më të vogël. Njerëzit shpenzojnë, thot një kamariere, që vëre se janë shtuar bakshishet. Unë për vete nuk kam qenë kurrë më mirë ekonomikisht. Por në periferi të qytetit, tarifat e presidentit Trump i kanë shqetësuar pronarët e bizneseve të vogla. Është e frikshme, shoh që shumë fermerë nuk duan më të shpenzojnë. Familjet e fermerëve nga gjithë Dakota e Veriut vinë këtu për të blerë dhe biznesi ka shkuar mirë. Por Mary Lee Nielsen, që përveç dyqanit ka edhe fermë, do që presidenti Trump të heqë dorë nga tarifat që mund t'i dëmtojnë fermerët e Dakotës së Veriut. Për ne që kemi edhe fermë dhe dyqan, goditja është e dyfisht, e frikshme. Dhe ndërsa Shtetet e Bashkuara dhe Kina janë në mesin e një lufte tregtare, fermeri Monte Peterson, që mbjell soj, thot se humbja e tregut kinez ka për të ndjerë shumë shpejt. Prodhime që nuk shkojnë në treg nuk sjellin të ardhura. Ekonomia duket mirë këtu më pak se 2 muaj para zgjedhjeve të mesit të mandatit, sidomos ndërsa gara për në Senat zhvillohet e ngushtë për senatoren Heidi Heitkamp. Ekonomia jonë është e tillë që ekonomia urbane varet tek ajo rurale. Rivali i saj, kongresmeni Kevin Cramer, dëgjon shqetësimin e fermerëve për tarifat. Unë u them se do të kemi lajme të mira, duhet të shohim për lajme të mira, këtë ja kërkojmë vazhdimisht administratës. Sikurse kandidatët e tjerë republikan, Kramer po e zhvillon fushatën bazuar tek ekonomia e fuqishme dhe përfitimet e ligjit të vitit 2017 për shkurtimin e taksave. Ndërsa ligji i ofroi Dakotës së Veriut shkurtimin më të madh të taksave mesatare se çdo shtet tjetër, shumë punonjës të shtresës së ulës dhe të mesme thonë se nuk janë duke e ndier ndikimin. Gjithçka shkon te kopshti i fëmijëve, pagesa mujore për shtëpinë, nuk e di, por unë s'kam parë ndonjë ndryshim tek të ardhurat. Ndryshe nga korporatat e mëdha dhe kompanitë e naftës që po shikojnë fitime të papritura nga paksimi i taksave dhe rritja ekonomike. Po shohim efekte të shumta, shtuar interesi për investimet e kjo industri dhe në zonën tonë shohim një fuqizim të ekonomisë. Këtë po e ndjejnë të gjithë. Një punëtor që lufton për të përballuar jetesën është dakord me këtë. Ka marrë masa të mëdha për përmirësimin e gjendjes, duke rikthyer vendet e punës. Por, a do të jetë mjaftueshëm ky përmirësim i ngadaltë i ekonomisë për t'i çuar njerëzit në votime? Kjo do të jetë pikpyetja e zgjedhjeve të nëntorit. Në fillim të këtij viti, gazetarët e Zërit Amerikës Chris Simpkins dhe Jeff Swikert realizuan një projekt të gjatë, 1 vjeçar, për të dokumentuar krizën e opioideve në Shtetet e Bashkuara, siç përjetohet ajo nga amerikanët që luftojnë me këtë epidemi në jetën dhe karrierën e tyre. Në pjesën e vazhdim do të ndiqni punën e një shefi policie në Karolinën e Veriut në një komunitet të goditur nga kriza e opioideve. Ai ka arritur në përfundimin se arrestimi i njerëzve nuk është i mjaftueshëm për të zgjidhur problemin. When I was 16, I sniffed my first bag of heroin. And, you know, I dabbled in it here and there from then on. When I was just about to be 20, I started shooting it, you know, and off to the races. In the blink of an eye, you can get caught up. And if you've been addicted, or you are addicted, it's a battle for your soul. To stay alive every day and to not have something bad happen to you. Here I am, lost everything I own again. I'm not going on another year or 2 run. I don't have it in me. I got tore up so quick
and it just keeps getting worse and worse and worse, and I can't do this no more. But all these people aren't from the city or haven't lived here for a decade. You don't need to know somebody. All you need to know is come here. And they came here for one reason. They didn't go home and they're living here. School kids shouldn't have to see that every day. Here in Philadelphia, we have 4 bridges that were being used as encampments. We started this project back in January and have been working with outreach people and with the Philadelphia Police Department to connect with these people to try to get them to go into treatment. It was very important for us to be able to do it in a dignified way. They don't want to be there, but they need help. The community itself don't want the encampments in the neighborhood because they have to deal with the trash, the smell, and everything else. I don't want to see this every day. I don't got to move. We pay taxes here. But there's also advocates here in the neighborhood that say, let's get them the help. Guess what? Not everybody's out here is willing to give up drugs today. We would like to be able to get the whole opioid market out of this area, but there's a supply and demand issue here. If we can eliminate some of that demand, then the supply will go away. We had over 100 people go into treatment over the last month, and that's 100 less buyers. That's going to put some of these drug dealers out of business. Oh my gosh, Kelly. When I walk up to somebody like Kelly, what I'm trying to accomplish is I'm just making their day just a little bit better. Art supplies. I just took them out of my car. I want to give them a little bit of hope that there's faith in humanity, the people out there that will connect with them and do believe in them, because that's what they're really looking for. How long have you been down here? Too long. Too long? Yeah. Yeah, what brought you to the streets? Drugs. Yeah? Are you actively in? Yeah. Yeah, what are you using? Heroin, crack. Have you sought out any type of treatment? Yeah. How many times? Not that many. No? Because I'm not gonna waste a spot if I don't think I'm gonna actually try. I had 8 years clean. But I knew it was going to take a lot longer and a lot more time than that for her to be able to say, yes, I want to fully get off this, get off the streets. But there's hope, you know, and if anything, we provide them that. By being out there on the streets, we provide them hope. Got to get more people into treatment. Moving them is very positive. Moving them out, not so positive, because with those 100 people, they really only had 60-some beds. And they've got to have enough beds in the city for treatment. The fact of the matter is, most of them aren't ready for that. Most of them don't want that. The streets are all they know. There's a lot of people that aren't getting this chance to get out of here. In just the last 2 months, I can't tell you all the people that did overdose and are dead. It sucks. Pjesën e dytë të ciklit ton do të ndiqni të dielën e ardhshme kur do të flasim pra për historinë e këtyre 2 të rinjve të kampit të personave të droguar. Ishin këto materialet e përgatitura për ditarin e sotëm, këtu ndajemi së bashku, natë në mirë dhe mirupafshim.